Ministri e Ekonomisë dhe Inovacionit Delina Ibrahimaj prezantoi performancën ekonomike të vendit në konferencën me temë stabilitet dhe zhvillim përmes ekonomisë dhe inovacionit. Gjatë fjalës së saj, ministria theksoi se ekonomia shqiptare po njeh një rritje të qëndrueshme mbështetur nga rritja e konsumit të familjeve dhe investimeve. Siç jemi bërë gjithë me dje Instat ka publikuar shifrat për zhvillimet më të fundit ekonomike, për ecurinë e prodhimit të brendshëm bruto, i cili për tremujorin e dytë të vitit 2025 rezultoi në 3.51%. Një rritje e cila është ndjeshëm më e lartë se mesatarja e rritjes së Bashkimit Evropian, e cila në mesatare pra ishte 1.5%, por më e lartë edhe se zhvillimet e vendeve të rajonit, të Ballkanit Perëndimor, të cilat në mesatar ishin 2.9%, por që varionin nga 2 deri në 3%. Kjo tregon që ekonomia shqiptare vijon të jetë më dinamike se mesatarja e vendeve që na rrethojnë. Sa i përket komponentëve të zhvillimit, komponentëve që kanë ndikuar në rritjen ekonomike, nga këndvështrimi i shpenzimeve, kërkesa e brendshme ka qenë ajo që ka dhënë kontributin kryesor në këtë rritje, duke rezultuar në një rritje prej rreth 5%, konkretisht 4.91%. Kërkesa e brendshme u ndikua si nga konsumi, ashtu dhe nga investimet. Ministra theksoi se bujqësia ka pësuar rënje dhe duhet të ketë një vëmendje të shtuar për këtë sektor. Në dukje kemi një rënje të sektorit të bujqësisë, pyjeve dhe peshkimit, i cili në terma real u ngadalsua me 2.49%. Kjo rënje është ndikuar kryesisht nga prodhimi blegtoral dhe peshkimi, ndërsa bujqësia në terma nominal është rritur me 2.62% në tremujorin e dytë të vitit. Sigurisht që bujqësia është pikërisht një nga ato sektorë të cilët duhet të rrisin produktivitetin dhe kjo është arsyeja pse në katëvjeçarin e ardhshëm ne do të kemi një vëmendje të shtuar në sektorin e bujqësisë, duke vënë në dispozicion fonde për zhvillimin e investimeve në këtë sektor. Aktualisht ka një fond prej 250 milionë euro i cili është vënë në dispozicion nga Banka e Shqipërisë me qëllim rritjen e kreditimit të këtij sektori dhe të ndërmarrjeve të mesme të vogla në përgjithësi, por me fokus kryesor në sektorin e bujqësisë. Ky fond garanton një kredi me nivel maksimal deri në 3%. I bashkuar me fondin e qeverisë, me fondin e garancisë që qeveria shqiptare ka vënë në dispozicion, niveli i interesit për investimet në bujqësi arrin në nivelin 2%. Ajo tha se brenda 18 muajve të parë do të ketë një rritje të pagës minimale nga 40.000 lekë në 50.000 lekë. Së fundmi, tregu i punës ka vijuar të shfaq shenja pozitive. Ne prej vitesh kemi parë normë papunësie në rënje, normë punësimi në rritje. Në tremujorin e dytë të vitit 2025, pra të vitit e kemi pasur një rritje gjithashtu të pjesëmarrjes në forcën e aftë për punë me 0.6%, e cila aktualisht është në nivelin 76.25, ndërkohë që paga bruto është në nivelin 83.906 lek ose e rritur me 11.4% në krahasim me tremujorin e dytë të vitit 2024. Ne presim që dinamikat e tregut të punës të vijojnë të rriten në vitet në vijim, siç kemi paraqitur në programin tonë të qeverisjes, paga minimale do të rritet duke filluar nga viti 2026, sot është në nivelin 40.000 lekë, do të shkojë në nivelin 50.000 lekë, duke garantuar një peshë më të ulët të kësaj rritje të shpenzimeve për bizneset shqiptare, pasi ne kemi marrë vendimin që për 18 muajt e parë kostot për biznesin për sa i përket taksave dhe kontributave nuk do të rriten për këtë periudhë 18 mujore. Ndërsa ne sigurisht kemi marrë zotimin që paga mesatare në ekonomi në 4 vjeçarin e ardhshëm do të shkojë në nivelin 1.000 euro, pra neve do të vijojmë të kemi një politikë agresive në sa i përket rritjes së pagave, pasi besojmë fort që kapitali njerëzor është një burim i cili duhet ruajtur dhe duhet zhvilluar dhe sigurisht që kompensimi për punën është elementi kyç për ta zhvilluar kapitalin njerëzor. Ministria theksoi gjithashtu rolin e politikave të inovacionit dhe digitalizimit në zhvillimin ekonomik, duke shtuar se qeveria është angazhuar për të nxitur një model të ri ekonomik të bazuar në teknologji, sipërmarrje dhe kapital njerëzor.